Së paku 50% e gjimnazistve të gjimnazit 28 nëntori shkodur i kanë tërhequr libret pranë pikave të shpërndarjes. Drejtërisha këti gjimnazi, Albana Bushate, thotë se pavarësishë se cilin zë nësi tërheqëve të libret, këpër që e sëndiqët gjithë të ditë në mënyrë të detajuar, me qëllim që të mos kreohet asë një problem për të filluar mbar vitin e ri musimor me 14 shtator. Dhe në 50-60% që nëzënësit kanë tërhequr libra të nga librarit. Nga informacioni që është marrë edhe nga librarit edhe nga nëzënësit, të gjithë tekstet janë në prangë të nga librarit dhe janë duku tërhequr. Dhe tani në këtë gjimnaz janë evidentuar 60 nëzënës që i përfitojnë librat falas. Bi bazën e këti informacioni është tërhequr konti gjendje nevojësum i librave edhe këta do të marrin ata prangë gjimnazit kanë zëns, edhe nga gjimnazë një stilit të ndori që përfitojnë libra falas, informacioni është dhe në përsërin zënsve dhe prindre në përmjetë mësusve kujdestarë dhe faqës zyrtare të gjimnazët njëse të edëntori, kanë si dokumentacionin pranë mësusve përgjeqëse për të shikuar këtë dokumentacion dhe në momentin që janë gjithë gjë e sakë bëhet porosia të ikseve, dhe merën në shkollë. Paketat janë në shkollë dhe në janë duke i tërhequr këto libra që i nevojitën për vitin shkollorë. Drejtoresha Gjimnazit 28 nëntorit të Shkodrës, Albana Bushate, thot se këtë vit nuk mungon nës një tekst konform programet, dërko që dëri ditën e partë filimit të vitit të rishkollor, po punohet që të bëhet gati klasa me të gjitha mjetet e duhura, përfshire dhe protokollin antikovit. Në këtë gjimnas këtë vit janë 615 zënës, mbi 200 për e tyre të viteve të para.